në seancën e të njëjtës paske pune disa mujore, Komisioni Ligjeve në vazhdim të reformës të drejtësi, kanë miratuar 7 projekt ligje, të cilat komplektojnë funksionimin e reformës të drejtësi. Do të ishte një gjë jashtëzakonisht e mirë dhe mirëpritur nga ne, që për këtë projekt ligje ashtu sikurse u arrit konsensusi me 140 deputetë dhe me vullnetin e mirë politik që pavarësisht vështirësive të arritjes këtij konsensusi, opozita merrte pjesë në komisionet, merrte pjesë në seancën e parlamentit. Mos pjesëmarrja e opozitës në seancën e parlamentit shton detyrimin dhe detyrën funksionale të çdo deputeti dhe të mazhorancës që jo për fajin ton të krijohet korumi i domosdoshëm, që do të thotë 84 vota në parlament, për të ecur dhe për të përfunduar dhe për të kompletuar komplet reformën drejtësi. Kjo është e para. Lidhur me pyetjen tjetër që ju shtroni që qëndrimi ndërkombëtarëve ndaj opozitarizmit ose veprimeve politike që po bën opozita shqiptare, sigurisht që ajo është një përgjigje për ta. Ne nuk kemi pasur dyshim që qoftë politika amerikane, qoftë dhe politika europiane, mund të kenë shumë vërejtje të gjithë shka, po për dy gjëra nuk e diskutojnë. E para punës një vërtet, demonstrimet, protestat, janë një mjet demokratik, demokraci, por absolutisht bojkoti i parlamentit dhe veçanërisht në fazën e konkretizimit të reformës të drejtësi, për ta është e papranueshme, se kjo reformë drejtësi vërtet kanë merita aktorët dhe faktorët politik shqiptarë, po kjo do t'ishte e pa mundur pa kontributin dhe pa asistencën e faktorit ndërkombëtar. Dhe e dyta, asnjë ndërkombëtar, qoftë i majt apo i djathtë, qoftë europian apo qoftë amerikan, nuk mund ta kuptojnë, nuk mund ta konceptojnë qëndrimin e një partie politike që ndërsa pretendon publikisht në mjezin e darkët që është alternativë për të arritur pushtet, dhe që të deklaroj që unë nuk do marrë pjesë në zgjedhjet. Apo nuk mund të kuptoj që 3 muaj para zgjedhjeve të thotë iki qeveria se nuk e dua unë dhe të vinë qeveri teknik. Kështu që këto janë me pak fjalë no comment. Me gjitha të thënë në ajo në neve ishin të pabesushme, të thënë në ambasadori Amerikan dhe nga kancelleria Gjermane si vend me një potencial shumë të madh politik, institucional dhe ekonomik në Bruxelles, sigurisht presoj dhe besoj që më mirë vonë se sa kur dhe që opozita të dalë nga çadra, opozita të vijë në parlament, të jap opsionet e veta, të jap verdiktin e tyre në parlament, ashtu sikurse edhe të paraqes ofertën e saj në datën e qershme.